me ka operacionin policor të koduar krahët e krimit. Si rezultati këti me ka operacionin, në fshatin Salmone, u zbulua ambientit dyshuar banes 4-4-she në prosit të vëllezërve FK dhe SK. Shërbimet e policisë kanë konstatuar se kati 3 dhe i 4 të kësaj banese ishin përshtatur për kultivimin e bimve narkotike me antëllampare. Gjatë kontrollit në këto dy kate, u gjetën dhe u sekuestruan 424 bimë narkotike kanabis, 222 lampa elektrike dhe pajisje të tjera që shërbenin për kultivimin e bimve narkotike. Gjithashtu, në vijim të mega operacionit krahët e krimit, bazuar në inteligencën informative, se në këtë banes mbaj i fshehur dhe një arsenal armësh, është ushtruar kontrolli imtësishëm në të gjitha ambientet e saj. Si rezultat, në një ambient me mur të dyfisht të kësaj banese, është gjetur i fshehur një arsenal armësh i përbër nga 10 armë zjarri Kalashnikov, një armë zjarri pushk, një armë zjarri automatik sharc, granata dore, një hark luftarak, një jelek antiplum, një palë dulbi, dhe municion luftarak dhe krerë të ndryshëm që u sekuestruan në cilësin e provës material. Në vijim të veprimeve procedurale për këtë rast, u arestuan flagrant shtetasi FK 26 vjeç, banues në Salmone Shijak, si dhe u shpall në kërkim vëllai i tij shtetasi SK 43 vjeç, shtetas me precedent të mëparshëm kriminal në fushën e armbajtjes pa leje, dhe vjon imtësisht puna për kapjen e tij. Nga hetimet e kryera deri tani, si dhe bazuar në inteligjencën informative, dyshohet se armët e gjetura në këtë ambient mund të jenë fshehur nga pjesëtar të grupeve kriminale dhe nga hetimet dyshohet se dhe kultivimi i bimëve narkotike mund të jetë financuar nga pjesëtar të këtyre grupeve. Strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Durrës, në bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, vijojnë veprimet e thelluara hetimore për të dokumentuar me prova ligjore autorsinë vërtet të pronësisë së posedimit të armëve dhe të financimit të kultivimit bimëve narkotike me qëllim kapjen dhe nxjerrjen e autorëve të tjerë përpara përgjegjësisë penale. Drejtoria vendore e policisë Durrës garanton qytetarët se është tërësisht e angazhuar dhe vendosur për të luftuar me zero tolerancë krimin e organizuar dhe krimin në përgjegjësi, duke bashkëpunuar ngushtë me agjencitë lizbatuese dhe me aleatin e saj kryesor qytetar. Në këtë kuadër, Drejtoria Policisë Durrës fton qytetarët që të denoncojnë në numrin 112 çdo rast palishmërie, si dhe të mbështesin më shumë policinë për punën e saj me qëllim që bashkërisht të ndërtojmë një ambient sa më të sigurt për të gjithë. Faleminderit. Në fillim kemi pas informacionet në rrugë operative, kemi bashkëpunuar ngushtë me prokurorinë për të finalizuar këtë operacion. Në bashkëpunim dhe me strukturat e tjera të drejtorisë, kemi bërë të mundur që pas disa veprimeve proaktive të godasim dhe të gjejmë këtë banes në të cilën u gjetën dhe u sekuestruan këto prova. A mendon që ana mund të bëjë të ngjarje të ndryshme me kriminalë? Ne kemi dyshimet tona, po vazhdojnë gjithë veprimet hetimore dhe kjo i ngelet ekspertizave të tjera në laboratorin kriminalistik për të vërtetuar nëse janë përdorur ose jo. Për momentin mund të flasim vetëm për këta dy persona, pasi për këta kemi siguruar prova dhe fakte. Për personat e tjerë ngelet në vazhdimsi gjatë hetimeve të thelluara që do vazhdojnë bashkëpunim me prokurorinë, e cila na ka mbështetur shumë në këtë operacion, patjetër që presim të finalizojmë operacionet e tjera të cilat do ta bëjmë dje në një moment të dytë. Faleminderit dhe ju. Konferencë për shtyp të drejtorisë vendore të policisë në Durrës do të vijojmë me mbledhjen e komisionit.